Komisioni Hetimor për shërbimet publike të sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi ka vënisur punën vëshkuese në teren. Pas miratimit në mbledhjen e fundit të planit të vizitave, komisioni ka mbritur në spitalin rajonal të Durrësit. Zbatimi i kontratave koncesionare mësohet se ka qenë në fokus të kësaj vizite të komisionit. Kryetarja e komisionit Albana Vokshi bëri me dije se në kuadër të kësaj vizite është bërë takimi me drejtues të spitalit, ata të sektorit ekonomik, por dhe specialist të fushës të sterilizimit. Vendosëm që këtë vizit të parë të përbashkët të bënim në këtë spital, për shkak edhe të rëndësisë të spitalit rajonal Durrës. Patëm një gjykoj një diskutim konstruktiv, informativ, me drejtuesin e spitalit, me disa shefa shërbimesh, me nëndrejtoreshën për çështje ekonomike, si edhe me krye infermierin e spitalit, duke trajtuar të gjithë procesin që nga procedura e parë e sterilizimit deri në ato të fundit për sa i përket spitalit, u trajtuan, pra, u bëm, neve ngritëm disa pyetje, shqetësime, që janë evidentuar në raportet të ndryshme, morën përgjigje nga ana e drejtuesve të spitalit apo shefave të shërbimeve. Të gjithë informacionin që ne mundëm të marrim sot, çdo informacion të marrë gjatë mbledhjes diskutimit me drejtuesit e spitalit, do t'i referohet komisionit hetimor dhe antarëve të tjerë, do të shërbej një pjesë e tyre edhe për pyetjet në dëgjesat që do bëhet me dëshmitarët që do thiren, dhe sigurisht nëse do gjykohet, do t'jenë edhe pjesë të raportit përfundimtar që do t'i dërgohet më tej parlamentit. Në dy javët e ardhshme do të zhvillohen vizitat në spitalin e traumës Shkodër, Lushnjë dhe Vlorë. Sipas Vokshit, një grup ka qenë në spitalin e traumës dhe të gjitha raportet që do të mbahen do t'i bashkangjiten çështjes së punës me të cilën ky komision po punon. Deputetët e Partisë Socialiste kanë bërë një vizitë në QSUT, kanë pasur diskutime me mjek drejtues. Edhe në do marrim çdo informacion të sotëm. Së bashku javën tjetër janë dy vizita të tjera të miratuara pra në kalendarin e vizitave dhe sigurisht të gjithë informacionin për mbledhës, do t'ja raportojmë komisionit dhe do të përdoret më tej për nuk ka asgjë përfundimtare, është një punë në progres, është pjesë e mbledhjes së provave dhe të informacioneve që i nevojiten komisionit për të vijuar më tej hetimin parlamentar. Komisioni për koncesionet në shëndetësi ka fat deri në fund të muajit korik për të hetuar dy koncesionet, atë të sterilizimit dhe check-upit.